Melisa Leshi, vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes në mediat roz përsa i përket jetës së saj private. Prej kohë qarkullojnë thashë theme se ajo është në lidhje me ëndin, për të dy e kanë mohuar këtë fakt dhe ata thonë se thjesht janë me qëtë mirë. Subscribe kanalin Shqipfy që të sile të reate fundet nga show Bizje Vendor. Ndjekësit janë vënë pas me Lisës dhe ëndit, duke analizuar gjithçka deri tek veshjet. Së fundmi, dyshe janë fotografuar sërish bashk me njëri tjetrin duke u futur në të njëjtën makinë. Kjo është e disata herë që kapen matë së bashku, mirë po ata nuk kanë konfirmuar asnjëherë për një lidhje të mundshme mes tyre. Ende nuk ka asnjë konfirmim nga Melisa ande. Para disa minutave, Melisa ka publikuar në Insta Story një shprehje me nota mjaft romantike. As on, s'jam të on sa te. Shkruhet në shprehen që Melisa ka përzgjedhur për të ndarë me fansat, kujt pjo a shprej këto fjallë dashurie, Melisa.